Tash le të kallzojmë, tash mos kallzojmë. Ata marrin vesh se janë me pa, i bi. Po ju kive që kallzu. Jo, na ty jena, jena të bo llaf që toj teze. Po bash po kallzojmë. Që shosh po kallzojnë, na si na Jo, të që ka jemi, hiç mos e kallzojmë. Qyre tezës, me janë qitë nuk ban, me janë qitë nuk ban, a qa ta ka kallza, pse? Ka bo, ka bo, mos mu shmen ju tjera, mos me bo si aja dhe thonë. Ane, ane, veç se keni mirë. Një tërë fort e kësa thonë. Allah janë sa nuk më bëri që me hek me duri, që me hek sa. Që i të bëj motra e? Hajde, motër, hajde. Që i të lidhë me dorë. Po me motër, po. Llavi kish dalë që të të kosit, janë të rimu. Si gjithë, që se lojna vetë. Ua, a s'pa tërfok me hik që të bëri me ato. E jo në përdor, se po të hana i sane. Po me motra, mire kite. Po mi që naj mo që tërfok e mos naj prune. Llavi s'di ti be kaja ma ujtë e ka shkaj. Që të më nimoj e kositi. E i shka nervozu në grohtë, e i shka në lodhë. Po s'ko faj edhe aj, s'ko. Po, e erdha më kallzu e njëta nonën edhe tezën që aty të fol, keti mo në përbër. Gros kish lanë katun pa mo në përbër. E di motra e ti. Edhe me vllavin e po të Allah. E nita edhe ti, po. Valla i njëta ula që aty, thash hajt, thash kanë të bo, që në kanë të fol e fol, thash që që ka një kafe, kishim pi, tha. Po se e qiton që të në sabah, po. Vallaj me motër, së hiq së njëm t'i boj. Një, dy, jo, të mona për goj. Valla i kesh të kroni e krejt gratë e mahallës të fol. Fole, se U merr marre e erdha, as uj nuk musha. Alla ma za ma keq, që duj me naj qitë ftyrën e zezë. Na këshe morëm tezën, gjyna dojtë se majtën e përzonën që ishle burri vet, ajo shë një merë tjerat na përgoj, se vetë e ka knaqë venin e vet. Veç ka mejt me morë qikat e katunit na përgoj kush kam peshlan. Ani ma bëjshin mos u bë si to. Ho, ku po për neve, valla. Po ty s'kam qa më bon si tu. Po taksiroti i kas vjen. Kur kush s'ka qef më do pi burrit e motram. Asaj s'ka pas qef që ka Ja pinjë bona, thash mos kja nisa, nuk bona, jo. Po e që është të tezës. Nga tezja shka është ajo. E nuk i dorova ma e eca. Se vish të fol për to, qysh vëllë. Po a ulme i motër? Hajde. Kam i shto si dhe të lëmë të se. Prej sabah i bjem do. Hajde ule edhe pusho pak se ku këshe lodh, dej tash tu punu. Na për abor. Po qysh mos më lodh me motër. Dola qëto tash hajte po është vllavin, ajt ish kanë tranu në kry. E fal, e fal, e kam ju martu, e kam ju dhon, e kam ju bon. S'di ke ko po hen, ko po del. Po dikur e morra me të mirë tash hajde o vlla, hajde, se si qështu i keq ti. Hajde E kam tash. bo hajde. syve si s'tash, qashtu. Po s'është e motër, po dhe ai të shumë i gole. Edhe ai kish një kështu, tha momë vish mos me dal hiq nga ton. Veç aq ke golja e grave i kam e të një në kry. Po, valla. I shkreti po kishe nga më naj bo bukën, nga drunin, nga krejt. Tash edhe na ma za ma keq. Të plok e të rallu. Se nana s'e kanë qështo. Po pi kërkohë që atë teze mos më shtirë zotin gjyna. Edhe i shpirtin qëto ma ka pru. A më konë e mira, kish nejtë vllazni e vetë e mutra. Gjashtë vllazni, kus janë ata me këshyr, ju me orë të na. Ish zotin. Hajde se as vllaznin si kam për marak, valla. Jo, jo, mire ki ti be. Po, që me bo? Na ra hise. Sepse pe këshyrmi, po vallaj së më dhimet, Se i bëj hizmet e ja qes një tro ujë a një tro bukë. Po veç fjalë s'un t'ja boj. Ja thash të kallzoj ty e vllavin po s'e posh vllavin e thash hajte vite të jat ndihmoj naj sen. Se i kryta do punë që aty mrena, thash hajt vi pak qëtu të me një. Ani motra një mirë ja ke bo. Po s'po jam s'jam të ditë me qitë më mëndem që me bo. A një gjafatime gjyna e ngrata na kallzojnë në mëtë, këtu krejt katunin e kishin mush, krejt e Po ju thash vallai, që një punë të juja, më së merrni me hall, po kujna mi thonë. Hajde. Hajde vlla, hajde, se po të qelon. Allah ile ka ke, vlla. Ju, kisha i shpejt bori që kënina së shumë. Bashë të utëm dhe në gjorë. Jo, të shtyrë të një vavin me të. U të lash, u të gjeta. Ja, vlla, ja, këshyre pak, ven, këshyre pak. Ja, po shtu po nu. Mirë, mirë, si bova. Unë e leka barin e. Jo, vlla, jo. Po erdh motra, thash hajt ulna dhënë qëto dhe kjo ish kanë pas bo nervoz me, me tezën e me namën. Thash, e, he, që. Ka, si gjeta të fol për kejt. Kesh të kroni e merë marrë me nejt i ngu gratë e mahovës të fol për të dyja. A pe sheh, vlla, se tash edhe unë ma herë. O, sha e bo, S'po di sha me bo sa me motër, sha me bo? Jo, vlla, jo, faljo, ti je burri shpijës, ti je damaqini jonë, na tjetër kanë s'e kena. Burri shpijës? Kjo është e mikja mi e morë që të fort. E pas ka thënë. Se pas, ki, se pas kish pas një rast me pru. Po hajtë tash o vita ta burrë. E lipa djalit vetë tash, bëma vetë furrë, dhe se po mi me i këta bari, tha ja, ose di ku e kalon baba. Kur për shoh për largë, di shkon bie, shkova e mora. A ja, Ninja. ninja. Jepja, jepja tha se këta, ki, ka do të thënë në zvet. Marak dhe i kollofët. I gjë me bashkë rrugë në një, apo gru e lash ketë, e që morë të furkët. Dhe që kanë dishme të në indjër në ku marrë me marrë rrokën tem. S'ko marrë dhe as fjalë me bo e as kur gjo, para me pas tyre u bo. I thënë hajde djeli jem e pje një kafe. Jo, më shkat, jo më s'është ajo që me. Sa që të të ma, ma shlej mu edhe më në heca. As që është e ajo. Problem vëllai. Qështu njerëzit të poj për namën për tezën. Sha, sha, hajde. Ta në të zejtë. Po fajde motër të edhe vetë, i është i ty. O, vllave jam, nuk ngojnë ato, po ndeshemi fole me të marrë pak knejna për haj. Fol ju vetë, duhet për të ti. Ha, për të të për t'java, e ty për më gosh as mua. Vallai, Po vërtet jo. jo e kanë më të ngu e mirë. Provoje një herë e këshyrën. Ndryshe është e vllavë jem, e ndryshe na. Shka më thonë i motër, atë vetë do të me ditë bre, mos me pru punën që shto po. O, me dit, ato s'folin heqë s'mire me kësë sene, se shka dinë ato më zvet. Dhe, Më që di kjeri e dyja të nënës. valla na më duket kena go ka baba ma shumë. Valla po. Baba rahmetlia kur si ka dash fjalë, dhe sa u kon rahmetlia gjalla di nana që s'ka bo. S'ka guxu me fol ty be. Pa dojtë më lloj që shto. Edhe ata heq më të mirë nuk janë. Edhe ata që marak lopet. E, Boni filani, boni filani, ja s'kan ka me go dhe këtu. Po A që që po. zotit, apet ju dyja si keni ko heq. Da ja vëtëll veç mos me shku heq. A i ngrati një kam dhe një për mi dhe, një dja e mena për guri, edhe këtu që shto. E tezja, pile tezja, pse fol për hall, kur vetë është e shlume. Shkon fol e shle këto e shlej ata vetë e shlume. Mu që kjo po më vjen i natë, e një ta këshyr vetë një herë, e mos ta shti natë. Po po dy ato zoti ma. Pse ke se, pa në kështë s'ponin, e të folin ato, se e tyve, s'po kena shumë një po. Le të folin, ato janë plokë, janë edhe Po, Hajt. po veç kur vin gjinja në shpit kallzoj. Po s'kena shumë me bo, le të vinë. Valla, be vlla, do të mi fol nënës edhe tezës. Vallaj se di, kum rënë hall Allah. Mi o fol, kjo me të hatri. Mos mi o fol, kjo të e thonë i zi. Ma mirë o vlla. Faljo. E në ti me i hatri, se sa mi dojë zoni. E më na keq këtë ka kjo. Mirë, vallaj motra. Vallaj se di. Jo, jo, Vazhdo më që shto. S'bën vllavë jam. Jo se di, po i kryn ata punë kismet edhe është mirë më fol. Se s'është morë edhe m'ju piskot dyja, m'ju thonë, ej, një kom dhe një për mi dhe e keni dyja, e me morë na përguj. Sa merri na përguj që në falë në më mirë. E këthen një zotit e ju, i kam bo do vjetë, tha ky boni aj, boni ky boni aj. Do i më në shti belon me krejt atë. Ma miri për te ti, sa holti. Oj, ka një po më duket që e po me orë kur në sit ka të duhet. Kanë me orë të nënat e tezë, janë i morë vesh halki shka bojnë e vetë për, për filonin e fistikën. Vallaj krejve ja vdin historinë të dyja. S'ko njeri që zin diçka për to. E si vin kanë mi thonë, po moj për ty kam një qishtë, e qishtë. Shumë mund të shumë mund të kështë, të bashkë mos fërë së kanalën. Aq se boll mirë e ka motra. Na qitojnë ato vëlla po vëlla veç. Se një hip po kesh ka dhe pjesorit ka një herë. Po, çka me bo? Ka jo, ka pjesë në ullën filoni, a fil... Dhe në vlokshër në trupën e ju, i keni po dhe vjetë. S'ti vëlla me bo. Po di, është diçka interesante që sa herë që njënë mrena ose që janë me mua, kur nuk e rrokën ma betin e kërkojnë, asë po ruuna. E, më vëllovi jam, atë thash. Tuta pak. Pak ta kanë hatrën edhe pak tutën. Edhe na ulën tani. E s'kanë çka bujnë. Po dhe po, vallaj nuk e di. Jo fol, qish më fol. Ku po hijon atë mrena, ato po nalën. Thu ti që nuk ka këtë ka për më dhe tjetër. Ka një po dal tinga të dera të ngoj. A pinin tani? Vallaj pinin, po shka me bon, me hi atë në, në sobë aty, me thonë, shka një të fol qëto. Po mi e zatë dhe pitezës, sa e ka po të vjetë. Mi thonë, oj teze, ki po të vjetë, atë ishe mu kone mira, ishe martu, ishe shku të burrët e fëmijët. Tash mu kone ishe por gjyshe, mi thonë. E më vëlla po, e shlej burri por, mo kush se ka lyp. Se me fol e fora. Ku me lyp, ka shku e ka tranu shtëpinë. Kam thonë, ta e me qovë një sa të Sa fora. ma herët, po vëlla. Edhe nona nuk u kone e urtë. Po vallaja ka ditë tutën babës. Po shi trametlia heci u kallë shpia kënina. A, rametlia. Ai ka shku fjallën, Vend. shtat katun me fjallën atina ka pas pesh. Edhe po më vëlla. Arshen ty në herë me lyp. Set, me vetë për filonin. Si e the ke baba ban, mo nuk eshin të jashtë me të kërkon. Se ka një këtu në këtë na hi krejt e ka një. O kom burri ot apo vëllavi jam ai. Veç një të këshë me ja bëjke nanë mos u dredhke. Me hik se kalon për sen, veç valla me qukrit për se kalon. Po erdh që kjo tezja e na dole edhe nona fare. E më vëlla, mire ko motra. Se arte ishte tezja katastrofë pa shpia ju. Sot të ditë ma, shka të fola, shka të bo kësë. Hallaj ke veni që atër këta baba me do në shehër, me shit ketë, me tokë, me shpije, me ketë me dojnë në shehër që atë. Që atëherë ish bëhe zëzdita. Hallaj më duket ma mirë, edhe s'pat fajn, ka pas thonë një fjalë të mirë. Baba, shkon në shehër me kështu që një shpi, me shmi me dojnë me tokë. E për pjesa, ka tuni edhe si nona. Ka që koj sa ki me lyp, ose zemra ta do. Ma djava, këshërëm, sellëm, atë tha, djali e valla tha, Qa të tha porrimi ma mirë, qa të fukarallak, s'komi, tha ma mirë porrimi që të. S'ka pas fajra me tia. Ta i këta borën, mos jam burra që s'ma të fuki, se mua vetit e grave s'nolën kërë. A me të nimua vëlla në i sen? Jo, i më të jo, re, re se. E i kjo, e, u shpirë keq. Valla po, munova pak mi të bu, po daja qova lapë që e kosita. Çka me bojë mund? S'ki çka bon. Mund të kena ta se me shku të daj. Me bo me shku dyjat me ingjën. Copa po bohen. Ata halo ma zizë të dyja. Veç nalo e nga. Po çka me bo? Valla po ta qep, do të rrehët, se ko që mot s'me ka të dojë. A do Abraham ko që i ka bo të vjetë, po si bellaj s'po bohët. Po ku me qumin motër, veç të fol llaf këto, llaf atje, llaf ma për ma hov. Rren, shkon qelës atë, bëj punë të shtëpisë. Aty edhe, kur gjë po të. Alla mirë e ki. A ka të kryt ma qejt, ma rahat. Se me në gjithmonë. Po këshja që ke vllavi jonë po martuhet ma preke li që ata fëmi qëto na pravar bojnë puterë. U martu? Mi gnosja me saba. Ka një kotini lovët e tezës e të nonës. A një kur të mërë vesh i ko dy vjera, a i se di gjë tezja. Njëra në dy plak, as po shkojna. Bolem t'ja bëjt gole. Bolem t'ja bëjt gole, vëlloj. E pse... Valla mirë edhe aja që vjen. Kanë mja qakër i dyja. Inshallah s'dolin me vetë. S'është rani u martu tani. Ja be ja, nona vëlloj së konë që të më bo. Valla jo. Se di, e ka bo tezja ma zi se ve. Po, që kështu në qa me Leda të dyja dhe neve, foli pa. Kismet e ngutë, kismet, hajse. Këshyri foljo me ato. Për me marrë vesh pak ato, piskat na dhe neve. E në sa ma që vjetë hausin. Po qa me bajnë motë, të e ki po. Po po vinë edhe hallat. S'po kanë as vend për tyve. Allah po. Sa ke bo ba gjallë, arshin. Kam po zlavin gjallë, arshin bile e poshin. Arshin mesat e nipat. Tjetër. Nuk jam të orë se kam, jam të orë që s'kam punë. Po jam të orë, a peshe. Sa herë të vinë këto veç të krye. Jalla po. Hajde nona. Po tezja. E kam po ato sa sa oti, mos. Tezja do të me ditë vendin e vet për kohë, po na po hina mrena, apo vjen ti? Shkoni mutra, shkoni se. Ti besoj që një Të hekje veç to e pak, të na shnos. Vijë. Ani, ani, kryj punë të tira. Ah, kanë prish. A se më rejtë kësë në thashtë kështu s'po për. Se i lanë. Ma mirë që henu mrena. A po shka na thejke qika aty për jashtë apo një kush diku. Dhe u bona marak se erdhën hala, po ndoshtë se në të rrinë s'ka Jo, më të e bon mirë na thejke. E ka qeri, na mëse keni e po. Valla, shumë kam unë për kuj kam e marrë. Aja e vogël është, nuk po din çka kanë bo ato përpara, qysh na e kanë nxehë trunin. Jo, me pa ja ka e ka rrotullu kryet, një fjonë e ka lëshu, po na se kena ni. A ka. E ka një qëtërkush, pa këta nuk pe din, që na ka thonë ajo. Po da ja gocat i ka pas në trup, për herë. Ndoshtë më tash kur të vinë s'kryen apet, pale shka thujnë, shka keni fol. Shka kena fol, shka është po folmi, shka s'është po folmi. Na për kuj s'pe moni, po qysh është po folmi. Jo, jo, jo vëlla se kam njet mu nal hiq. Se ma herët kam jel. Ja vëlla po. Aja na bukën e asajna si na të hongër. Unë jam të nejtë te ti, s'jam të nejtë te kërkush. E, po, Pse ka rrëgzuri ato me me marrë në përguj? Valla, ja vëlla krejt, kush të fol edhe kam njet me i folën. Se kam njet me mojt në zemër hiq e me plas për veti. Bash qefi po marot kur pi shoh qështu. Ja vëlla i motër po. Ashta gjyna është me marrë nëpër gojë, po kur ta bojnë Shka të është, na si na të janë gjitë, qysh është një na t'i thonë. E jo vëlla. Boll kum shujt vëlla, as kum thonë kur gjë shka kum nien. Bile që tash në na heq. Hajt motra jeme, Edhe mos tani. do shka s'janë kom jashtu unë. Mos tani, na ki motrën këtu, bile mos tani çka thot Fatimja, ja aja, ja kjo, ja. Veç më shili vesht edhe rri te motra Ja, jote. kur ta zateti një det, e vjen, edhe kom i thonë, e Fatime, e ke këshirë vetin e e pasqyre. E, E ata na në të full. Thot, pse shka kom po më nërë, thot. Ja, ja. S'ka met me inqizu e me ja lshu shka ka fol, po s'kishëm me shka. Se po me inqizu krejt ato fjalë çka më ka thonë mu njëherë, e tash qysh ja sjeli Zoti tash për ta me fol. Po i motër e kanë thonë, çka t'kesh e vish. Po i motra jeme, Anite ti. He? Edhe djali Hanifës u do. Qysh moj? Që qysh? Qështu, a pe njeh Hanifën? Po, po, që s'pe njoh. Hanifja Baleqve. Baleqve. E, qaja ju ka do djali me nuse. Do, se bashkë po marrët qifi. Ah, se dhe aja kone keqe, sikur që kjo Fatimja. Fatimja. E. Bele s'e ka lëshu udhën as, aja, as aja, as njëra sheqe. Po ato po konë të këqija nuk provohen. Ja, ja. U, po mirë ka ka bo. Mu dhim pak nusja, po kur e bëjsha men këtë reja kujna u konën, bash mirë që ja ka bo. Nusja ka pos faja, vetë e ka lëshu këja. Këta s'kallzojnë se këta janë të mluta, e din qysh janë. Po, këta s'kanë pos qef as me kallzu që... Hanife po zezë. Ja, ja, valla Hanife bardhën e tjetë. Hajt, shyqyr që u do pi kësaj këtij veni e kësaj Gjylihae. A çohet jetë me, me, me djalin e Fat Hanifës. Jo, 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 jo. Zoti i sheh. Ja, Allah qashtu, qysh po thu ti? Jo, motra jeme vëlla ka... Po dërat nuse mu. Që dërat nuse? O, motra jeme. Na, i na na latë, jo. Ku ketë, jo, na së lodhë. Së lodhë bukë na qënë. Ja, loj për shë, Pasha Zotin, oj teze, u knaqëm se, do që në shëna kanë folë për neve, jena të një tash, keq e ma keq. Oj, të teze Po na u knaqëm që tash. S'peleni keq, pa e bon një dy jona për guj. Jo, lloj teze, qysh është jena të folë? Jo, i që ka jeme, jo. S'me Jo. marrë me në përguj, po i kallzova për këtë djalin e Hanifës që u do për... Hanifës Baleqe. Pse, më isha ku ka bo, aja i ka dy fëmi nusja. Po, e shka ko ka bo, që ashtu, po shyqyr që u hepi këtyne. Po shuj, në mos fol ashtu se ki e vlat vet. Shka je të fol, më nëna em ki tjetra nuk pleqni. Bosha une qysh ka bo aja, çka kanë fol ma herët se ka kanë bo. Në të ma Po, bojnë që ashtu. Kjo e motër, ala e ri, nuk e din. Po Shka kena nina, që na kanë thonë neve. Shka mos e teze. Shka të bojnë hallki, mos bo kurrë ti. Po na s'po bojna, po E, po. vëlloj tash po është po knaqmi. Ja, ja. Po. Jo se mu më arshin më theshin, ku, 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 motra jote, këqyre më pse më ardhën ty pasën të laznijën? A e kanë keq e nënë se kanë keq, po neve na kallim tezja e jena të këshyrë si nënën tonë, e gjithë këna me këshyrë. Po shka se ka rrëgë zore ato. Gjash vllazni ko po thoj, ma mirë mos i pas edhe jo ata vllazni. Heq, ma mirë të motra me nejtë se sa me kunata. Ku ka moj kunat që po don kunatën? Jo kurr. Motrën e burrit, kështu bile e kam nga qëtu. Djali po, ju qikat po na knaqni muhabet. Po e në po, po me qëto fjalë, na as vllavit nunë se s'un kena mi zonë. I zonë, i zonë se na s'pe morë me na përgoj për na morë. Na thet shka është po thujna, na s'jena të morë. Po hajtë teze edhe hiq be pa fol ban me teze jam. Pse me morë ato, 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 na Oj. përgoj të konë me këshyrë shpinë tonë Po ma mirë. penine. Oj qika jeme s'ju ka ardhë kismeti se vllavit i zana nuse, juve ju gjojna Po vend. mire ko vëlloi motra. Se Po, gjithë a? katunit ju kish. Po i teze ku pe të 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 na kisha ju. Po i Po tani, pe di se E di që keshte groni para dite kejt fëlqin grot për juve. Po na s'jena të janë gjitë. po Qysh s'ban me teze, s'ban. Ma vëlloi ç'të po. Se Edhe na, ato, kur kanë thonë për neve, a ke keni? Që kanë thonë për neve? po Zoti është i madh i teze, Allahu ma mirë ja kthen Mare ajran vallaj se ti. qefi po maruat. U, u, sa për që ta, bile mu ka rritë zemra. Ani teze, ani. Ti e ti na pet ma mirë, po mi një vllavi që të fjollë, Po pasha nuk është mirë për juve, po të Po i bi, aja u kone drejt që u hik pi Fatimës. Mos ja. Po shuj, hajte se e di shka ban kjo, nuk di me sjell rejën e vet, nuk di Jo, me sjell jo. djalin e Ani vet. fjerë, ku ka ditë sot që po më Jo. të sot? E, Hajde, ti. Po gjuna më i teze ata sa bi. Po po më dhimen Se të që ata, Gjani pi ka bo të vjetë, sot është një po të që ata janë të më dhim, Po, se fëmija. ka kesh me, me shtërkan e. Me shtërkan ka kesh. Kesh unë që po rritë e motra, kesh ato, kesh ato, pse aty s'kesh, aty t'kesh. Po muni të më kesh kush dush. E. Unë e këshyri drejtimin tem, udhën tem. Ulloj A di çfarë bobe kum posone? Allah, se kam E. nashta gjëna, Se të syrin qefi e të më maru, qefi e të më maru. Jo veç Për Hanifën që i kam unë përgoj halkin, qefet të Po, po, Hanifja na përgoj, Fatimja na përgoj, Aja na përgoj, këna përgoj, një A mirë për Fatimën a, që 100 herë qika që i lëshuhet. Po se ko në kismet me teze, shka mi bo? A ja ko qef më lëshua? Jo, jo. Ja, Shko qef më do pi burrit. Po që ka e me, kismeti qysh t'i bën Izmet. Se s'të marrin halki për zoj më të mojë thejt që kaq, kërkush s'merr. Ta ha bukën dikush ti nga ta thej. Po puna Nësa kismja prej kërdi po vjen. Shumë Po s'ko ba valla me teze me forcë tani pju vjet hatri. Se si cili ma mi shpinë e vetë me këshyrë. Jo, na shpinë të ne kena këshyrë, bëllë mirë. dhe. Jo, na s'pëna jetë hatri Po kam qef me të mësu ty e me mësu edhe këtë qetrën e, qashtu. Me që si fjalë me teze, faliminir. Unë e fjalë që du, s'kam qef kërka me mona përgoj, për këshyrë shpinë tem, sa po më me punu, po punoj. Qe, Ja, për që si sen e faliminir shumë prej dy javë. Jo, ti këqyre veç punën tonë, mos na lë neve në shka furmë. Allah jo non. Pasha zotin morë, po mjen ku po shkoj në atë në i zonë kry për juve dy javë. Pse më Po qysh more? më i non, qysh ju. Ingja Fatime një mëtë kallëzoj ti shkove Ingjës asaj, asaj, asaj. Hajde te, po tezja, shako me fol tezja. Po shka Sa ko mos me... me fol gojë kërku se më nosh e ka thonë për mua. jo. Ani tezane. Unë e bukën e Fatimës nuk kem të as të Hanifës. Po që ato, pse pi merë na përgoj më Jo, se ti morë qysh është po thonë. Ato ma herët kanë thonë. Na E, për pare na Fatime- kanë e kanë prashikë ato. Fatimja e shka sa e ma kanë nxejt kry, ku, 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 ku më tre jute. Qysh me bë ashtu e qysh mos me nejt atje, mos me majt vllaznia, po s'është edhe aja njeri se me kone kishin majtën. Unë e motër e kam këta, nuk e kam Fatimën motër. Aja për dhe aja unë e njeri, as jam Po njeri. veç është dosh me thonë, ai non, ki e vlat, mos fal. E po që është, na për Veç i kaq. A peshe Zoti është i madh, e ka sprovu me Na i tana. teze po bune llaf me motrën. Oj teze, Na po s'po jo shkojnë sporuni, atje. oj teze jam sporuni, kur Ja, vjen unë kam i dikush, apo thonë, kush edhe ka në një sy tikon. kam i thonë. O, Edhe në sy Zote. kam i thonë. Bile edhe motra, tha. Tash me do me lypnu se për vllavin, për i natë, për i këtë katuni, Vëllai këtë ka tri ka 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 mi marr. Këtë mos i ki Moj gojë. me vëllai ka tri. Se na sjena Edhe një sukaratu. sum be bën e të ri. Ja, na po dojna një për një, jo një e qa për dit. Po na po dojna një trak, edhe mos me lujt piktumit. A se qysh e kem djallin e morë me edhe Stu. nusë, veç mos e bën e mërat. Jo djalin e kena për mashallah, Allahu na i E, lau. S'ka ardhë kismeti Edhe kush se- për neve kes na ka thonë, Fatimja ka thonë kes, edhe Hanifja. Edhe jo Ato për janë to. të këqija, vetë janë. Allah dhe India i kishton shka mas vllavit. I shka me morë tërfor, këtë i kishton hajtë se edhe kjo së na vetë. Hajde vlla. Hajde. E pas një kohë zjarmin. Hajde tezë, hajde. Unë që. Oj teze. O lodhe tezë. O ljolla ka fa. Po thënë si e pnu se kush, po e që si e ti kush, Ky më i mirë i djali. Hajde tezë, hajde. Kush po thotë i Po teze? ta shkem shiqerin, Motrat e tua. Kush po ta thotë? bëjnë motrat e djallin. tua. Po jo veç e sjep, ku non se po ne vej. E, Se na zënë të bollaf. Po ani se plau ka moj keni ma Po, bitë të dhe. juve. Po ani ka pak se për pleqni, po. Na Po shpijën tonë, ai ti bën një shpijën pa tonë. patron men këtive me fol për hallk. Vëllai, vëllai jam Oh. të vol për hallke e të na zezat. Se më kanë që folin për shtëpi të vet. Na po fuën me tezë që është. Shka tu kanë te. Shka nuk është, nuk po fuën me. Sa Nia dhe Hanifja, gazet kanë dalë. Që, vlla. Që? E tash ne kanë bojt golin neve, e që po rrite jo. Shka rëgzuri? Kur kanë se Po i rëgzuri? teze, po i ti be. Që është pa gol e ki, ato e kanë shpinë e vet. Për mu e ndesh let dohen, ndesh let E, pajtohen, Po shka thënë dush më let. atë atmosferin se s'na jep nuk se kërkush për ty. Ka tri thash bile. Jo vëllai teze, nuk e kanë edhe keq. Hajt me tezë se ti. E kanë të marrë një, thuj. Një më ta marrë, po vëllai, nuk janë as mirë as llafe. Jo, jo, si janë po Vallahi. vëllai tezë qysh në ka thonë, që të llafë nuk na. Cella të Që po djallin. thot mu trafin me rina për goj hallkin. Po i vëllai ata na kanë marrë ma herët. Kur ka ardhën tezja jote të më thonën, qysh me vllaznin ty pose me ardhë kane, po s'është e hajrit edhe kjo. Po i non po vëllai. Kjo fëmi s'ka, kjo kur gjë s'ka, ma mirë rënë të motra se sa me nejtën të... E ma në kur më thëshe. O djel jam. Kur mos bësh ata bë dikush. S'kena baj tete, po tash na ka reni. Po sa be tete reni me marrë, shaboni gruja filani, shaboni qika filani, ta o do, aso do be tete. Marrë më në një di kush të ma vete. Ja loj teze na ka maru qefi. Bele vëlla tash jam për tri vjet që kom një. Qështu? Po djali jem, një, një katon që shihet, kallauz nuk dënë, aja po shihet, pi aty, aty, pi aty, aty. E, thaj që kaq, dy goj bukës është E zoja me ja bo tash unë s'muj minimum ja kry punë të saj. Po na nuk kena të shku me ja bo ty as punë. Po as anëtar me bo punë. Po pse me marrë për gojë halki, pse me hinë gjynah për kurgjë? Po djali jem, unë jam tu bo dert me motrën teme. Po që të llofet e juve, vjenin abuqa, vjenin kojshike, që të llofe, shpërndana për katon, E nuk kena më ftyrë as me dorë jashtë. Ti është ka pi nënës e pi tezës. Nuk po vinë më na lypë për na mund po. Aj, tezë, ti be. O, mos ja bëni një gojë, ne çka bojnë këto tjera, po kështu ne... Vëllaj, tezë, na jena të këqyr vete shumë mirë jena. Inshallah, zgatë e zëtë, u knaqë. Vëllaj, tezë, jo mirë. Dy motra. Vëllaj, jo mirë. Jo, knaqë, po na jo. Se dhe këto motra të më ka dhënë mua diçka. Unë ka orë zërë, mi u thonë, veç. Vëllaj, nuk ban. Shka në zban, zban. Na si na të nxiti tezë. Nesër mu bo me mek të ri, me me qasi të re, nesër kena mi martu këto dy motra, me thonë halki, qika të këjna janë, dhe ato grotë është nëpër, nëpër gojë morën halki. Hajë se s'vesin për me kesha, po e këqyrin qikat qysh janë. Po kjo... Këto të zojat janë të mira janë, s'ka nevoj me mësu kur janë. Neve as se kena lëshu kanë, as na ka, as na ka lëshu kërkush, as se kena i kërkan. Edhe te na që të janë. E ato që janë qashtu, ato herë i lëshojnë, herë s'i lëshojnë, qashtu. Më dhe i veteze, sa u kom baba gjallë, që kjo nëna jem, gojnë se ka një dikush. Ane, a Edhe kur e ka një një muhabet, këne na ka hik, këne na ka dojë. Po pëse ka dek rahmetlia, edhe unë i kom një dallove, bile, kur dasha jashtë, në qatë ideja jo nisha, po hajde isha. Jeni plakin e rallu, po. Kjo më tre jam, këto llofe nuk janë të mira. Kjo më tre jam është. Pa i valloj, si mi do, si mi vra. Ja, kjo më S'ka ka me go as kjo. Veç nuk janë të mira me po thanë që keni bëhet da vjetë, kështë në pleshnin e ju, se valloj, Ja, ti se mirë se ka me t'ju e halki e shka mirë e ki, po na bënë në mllaf që Na kanë muna për goj tash ju e rani. Ngoje vllau, se kur po thojna na shka s'janë ka folin s'po na ngon. Vallai nuk e di veç unë dy dur jam kisha shti që bën nëna jem qështu. Mi marr hallkin nëpër goj, nuk ban oj non, nuk ban vallai nuk ban. Hajt be djali jem mos ki gajle. Pa martu nuk jesish. Edhe shka folin a tjetërkush na jena n'udhë t'mirë, neve kërkush s'ka shka na ngjet as ni fjalë. Na jena të fut qëtu që. Jo po, e ça ta merr mendja tezë nesër nesër me martu unë. Nesër me moni nuse. Ja, kur të merrsh nusën tonë, na jena qëtu teze, mes e nip. Po e teze, kur ta merr nëpër gojë ti, ku i shikim, kur ta merr nëpër gojë ti, hollën, vallaj nusën të me mona për gojë. As nuse ti s'ki këtu, as kur gjështë na jena. Kur të vjen nusja pak, ma ndryshe. Po teze, po ju me shku te Indja, me shku me nanën, Indjës krejt senet i kallzone. Aja Indja p'i kallzon tjere, po mushet krejt katune. Ju s'po dini mu nal as kojshi kur po folni. Hajt, hajt, mos ki gajle për ata. Hajt, mos O moj non, po na, mos më dosh nuk të folëm, thujmë hajt se e ki mirë. Po po na vjen një non, po si t'kena non. Ty non këto teze. Zogi me mësu pulën, po shu i lumbije. Që, Ani, ani. Hajt. Se të kallzoj ma vonë. Vëllai venon, unë tu hi ato mrena bile më shkon mend diçka thash, po kjo teze s'u kon më të dojtë, e kisha çu në pak, ish net një. Bile pak, po. Se edhe kjo nashti u mërzit. Bile nashti nalën pak çto llofe se Mirë e ki jo. teze, lloj teze boll, mirë e ki se për me e kum bo pak. Që të të nejt, ju kum mërzit. Jo, më teze, jo, kjo si shtëpia jote më. E teze më kalon zoti qështu, se na s'jena të bëjt fjalë, të s'kur gjafin, ku e ka shkru zoti që aty kom jetu e me nejt, boll kom nejt, mirë e ki ti. Po teze, sen s'është të thonë vllavi. Ja, ja, mirë e po, kom, mirë. Pak, sidomos si ki nevoj me nejt pak, edhe ka dojt, e me dol, Na për miqasi ka pak, e me dol pak mu en, se që të mshil. Jeni bo dy javë dhe një djante ma na përguj. Vallaj teze nuk është mirë. Se mos më desh na ty be s'folmi. Po jo moj të dojë s'ka ku shkon ti a din që shka e kanë bo. E me pas Po të vetë i ka i nëna pet, vllazni ko, s'ko ko i qan. Po. I mirë i keq është vllavi vet. Gjashtë vllazni, një pa e dish se ko qare. Shko rrenoj ti ta pet një djenë këtu, na s'po thujna me nejt atje për gjithë. Bile mas një ditë e bia e nanën. Ka të thej i mirë me ty jo. Po, po, mirë e ki, po. Unë e kom marrë sa kom baba jetë gjallë. Ju. Thash që kemi të shtu vetë edhe unë, thash që të përrina. S'kena përzine kër, kur gjatë, dy mesat, një nip. Po që atoj ti dhe po, se unë e, unë e penjën në Se kur të mash në sën tonë, inshallah, na desmi, shliru në pak. Jo me ti, të kemi jetu gati në në jenë. Nuk ka reni dekës. Ja, Nuk kemi me pritë nipa se nipa. Po unë veç, unë po që dita ma shumë në nënë tem. Më konë zëti me dasht, ma kish falë mu një, kisha në shpi teme. Po jo me qështu, nëse bujnë Allah me mutën teme, ju më se boni gole dert. Po beti dhe po. E më se rrit një sen, se s'janë për më rrit, ato në e kanë rritë të fjallë. Po që të muhabetet e juve veç me motër, janë ndalë në për katon. Në dalë, pse s'po vje kërkush më na lypë, haj? Shpia jonë gjithmonë u konë për burra, e u konë për familje të mirë. Nuk u konë për... Si më marrë gjinin në për gojë. Kulla e babës u konë emën këtë nahi. Kanë kanë rënë njerëzit për rrethe veç që kanë një emrin e babës, ka përmend dikush ato kanë orë, o dum, kanë nejt, kanë bujt. Po, beteze për në s'pethujna, E jo, vallai, për, për që të llafe nuk është mirë. A nona dhe, për sa njeri ka bo buk, sa njeri ka unë konaktunën. Na kur gjë s'janë gjithë, kur gjë. A pet mëre, mbroje, moja e burnin e babës tonë, odën e babës tonë, e mos u bën, ato na pse folëm, ata nuk, nuk nolën për atë hak. Vallai dhe nonë, ma herët kështë e një E. Llafën e parë që ma tha, le e tha një gjë se ka bona në zvet. Që? Po, po. Ani inshallah thuj gojnë në stem. Veç e ula kryet edhe shka me thë. Ani pse me ul kryet, që e nalë, se në në me gati shumë mira. Po valla thuj. Mos e unë kryet, jo thuj një paqa gojnë në stem. Fill kryet të nalë të moj, të poshtë ju. A keni, a llafet e veta i ka një ai që shka ka fol gruja vetë, shka kanë fol ato. Valla jo bëni që që të sara me të lija gjallë. E unë nuk po di shka me bo mo. Thash jo tha, mo, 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 rahmetlia gjallë, kjo s'kish ardhë këtu me ja. nejtën, po Zoti e ka provu në të rrenë, hiq mos e bani më Allah pse e qysh.